Kushtet e rënda financiare bën që para xhamisë madhe në Ferisaj të dalin e të kërkojnë punë private të lloj-llojshme. Sfida e vështirësi për të siguruar kafshatën e gojës, madje aq sa për Tahir Çallakun pa të përfunduar edhe me lëndime të rënda trupore. Tahir Çallaku rrëfen për televizionin Liria se si një familje tet antarshe varen nga kjo punë që është aq e pasigurt, sa që nga një herë si pasi mbeten nga 4-5 pa fituar asgjë. S'ka punë që zbonë cëto, a me prishpia, a me cil kanala, a me qadrun, a ketë, s'ka punë që se punojme qëtë. Të 22 vjetë, qëto që dalëmi të gjamia, e o Sfida kina pas 100.000 rëzë kina konë, që unë e kam komën e thime që kumë ra piskjeles të punu, ka zonë levit dikon 3 metre felli jam konë, mi ka thri brit, kraut të dytë, a pse? Po, apet për duhet me punuën qëtu, me dalë. Se o jam veti tjeti antarë, veç unë e shka punuën. Qaj prenari që kom punu, po, mi ka... Sa jam konë, pezdo sa kom netën pa punë, ka një mu. Ka prun pare të shpia, më ka qunë baj. Po, problemi jam ashtë që kom dosh, që kom posën mjekën para 18 mujve shrafat, po që atërën pandemi, djeshte me shku mjekën, thasë mund është mjekë, thasë është pandemi, privat me lipër 900 euro mjekën, shrafat s'kisha pare, ta që ta jone me shku në spital mjekë, s'ka kush që punën, përveç e mjekën shpi. Vëllojon që 5 ditë, s'kom punu asë një ditë, djejë ku marë 5 euro. Vinë këto, jashtë ako të vinë të tjashtit, shë ka punë pak ma shumë. I tjashtit këtë vinë. Pas shumë janë punëtur, që të që dalin dykon janë 4-10 punëtur. Se vinë pi Kamosit, pi Katune, vinë pi Komunës Elesanit, Kaçaninkit, Shtime, Kamosit vinë qëtu. Fatin që të punoj punë të tila e ka pasur edhe Vebe Hamite, i cili po ashtu thotë se është shumë e vështirë që t'ja dalësh me një punë të tilë, e që madje as ndima nuk pa rrinë të marrë dotë. Në kafshat bukë me asim një që thmive, nuk ka punë, a më rrështë. Shkojmë në përshëqata, nuk në jopi ndima, që dyherë i mi shkruën në gjami, thë nuk ka ndima, kurse i shkruin poplin, e i rrajnë poplin, në shkem shka mjë bongë. Pini familjës morin tre vetë, morin pini familje. A dikoshën, buk nuk ka në shpi me hangon. Qëtër sen së pëdijet. Pazit kemën të pensionesko, këtë me njofësi për punojnën. Këtë me njofësien, shku me lip ndima, sa nuk ka sa ndima. Kër që ta imi darën, se na nuk imi darën këtëm për me rajtë poplin e me asishtën. Qajo, punojmë këtëm, naj kanal, naj drumë, shkojmë me qauën, kush në thirën. Punojmë që 2-3 vjetë që dorëmi që të të gjamina. Nuk ka këqit në të nangë të këqit. Shka me ba? Punët që këj grupë punëtore shpresin të marrin zakonisht janë të rënda, e madje as të pagueshme për peshën që bartin.